Policia vendore Durrësi deklaroi sot se procedohen penalisht dhe me gjop dy administratorë lokalesh nate në Durrës. Ata organizuan aktivitete masive me muzik live dhe balerina në lokalet e natës në kundërshtim me aktin normativ dhe urdrin e Ministrisë së Shëndetësisë për protokollet anti-Covid. Shërbimet e komisariatit të policisë Durrës vijojnë kontrollet për parandalimin e përhapjes së Covid-19 në zbatim të aktit normativ me numër 3.2 e datës 15.03.2020, i cili është akoma në fuqi për subjektet apo individet që organizojnë aktivitete publike dhe jo publike, si koncerte e të tjerë në vendet të mbyllura, si dhe të urdrit të mbrojtjes së shëndetësisë dhe mbrojtjes sociale të datës 29.05.2020 për marrjen e masave të veçanta dhe kufizimeve për parandalimin e përhapjes së COVID-19, njoftoi policia. Policia ka shoqëruar dy administratorë të subjekteve dhe 7 vajza balerina. Ndërkohë janë proceduar në gjendje të lirë shtetasit me inicialet BK, 27 vjeç, banues në Durrës, pasi u konstatua se në subjektin muzik live në administrim të tij, në lagje me numër 13 në Durrës, kishte organizuar me muzik live një ambiente të mbyllura një parti. Gjithashtu nisi procedimi penal ndaj shtetasit me inicialet DP, 60 vjeç, banues në Durrës, pasi shërbimet e policisë kanë konstatuar se në subjektin muzik live në pronësi të tij në Shkallënur kish organizuar muzik live në ambiente të mbyllura. Nga ana e Inspektoriatit Shëndetit Publik janë marrë masat administrative ndaj subjekteve. Materialet mësohet se i kaluan prokurorisë së rreth gjyqësor në Durrës për veprime të vëtejshme. Policia e Durrësit apelon për të gjithë administratorët e subjekteve që ushtrojnë aktivitete të respektojnë me rigorozitet protokollet e sigurisë dhe masat kufizuese me qëllim parandalimin e përhapjes së COVID-19.